Agresioni iranian dhe sistemit Teams dhe portaleve qeveritare ka shkaktuar debatet e forta mes majorancës dhe opozitës në Komisionin e Sigurisë. Kërkesa demokratit Flamur Noka që seancat dëgjimore me nën drejtorin e shërbimit informativ shtetror të zhvillohej e hapur edhe për mediat, është refuzuar nga socialistët me argumentin që ky raportim përmban elemente të sigurisë kombëtare. Ne nuk jemi këtu hanë me dy porta që mund të nxjerrim në publik informacione tepër sekret dhe sekret, siç e tha drejtuesi i shërbimit. Pra sot Irani ka në dorë dhe jo vetëm edhe sipas informacione, edhe hakra serbë rus kanë në dorë çdo të dhënë sekrete dhe jo sekrete të shtetit dhe të qytetarëve shqiptar. Se shteti ishte lakuriq, ishte i zhveshur, ishte i pambrojtur. Por drejtuesi i komisionit Nasip Nashë nuk është mjaftuar vetëm me largimin e kamerave, por ju ka kërkuar edhe deputetëve që të fikin celularët dhe t'i dorëzojnë ato pranë stafit të kuvendit. Kërkesë kjo që shkaktoi fyrje nga ana opozitës. Faleminderit, 5 minuta pushim, seanca do vazhdojë me të mbyllur. Ju të mbyllni gojën askujt. Zoti tani zoti kryetar. Doni gati dorëzoni dhe celularët se do jemi në votin. Jo, do t'i dorëzojmë gjithë, do të dorëzojmë edhe plejë parat, se parat i keni rrujt ti qeveri, po do dorëzojmë çfarë. Lirat punës si ditë dorëzojmë celularët, pucët, çfarë doni ju? Në përfundim të mbledhjes që vjoj me dyert të mbyllura, Noka zbuloi se përfaqësuesi Shish nuk dha asnjë informacion më shumë se sa ato që janë bërë publike. Të gjitha gjërat u konfirmuan fakti që janë hakeruar prej 14 muajsh. Sistemet janë drejt konfirmimit edhe informacionit që edhe hakrat qeveritar kanë ndërhyrë për të azgjësuar të dhëna sekrete të lidhjeve të drejtuesve të policisë apo të drejtuesve të shtetit me kanale të ndryshme të trafikut apo edhe të krimit. Keni prova për këtë pretendim? Indicie. E në një kohë që kuventi zihente nga akuzat për sulmin kibernetik, më herët kreu i qeverisë Edi Ramaj shkoi në zyrë presidentit të Republikës Bajram Begaj, në një takim që zgjati për rreth 30 minuta dhe që u zhvillua pa praninë e medjave. Pavarësisht se të dyja institucionet nuk japin detaje nga takimi, kërcënimi iranian ndaj vendit ton ka shqetësuar të gjithë drejtuesit e institucioneve në vend. Por pavarësisht agresionit ndaj sistemit Teams dhe portaleve qeveritare, Bajram Begaj nuk ka kërkuar mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare.